Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, takohemi çdo të premte së bashku, flasim gjithmonë pa protokoll për zhvillimet e politikës dhe të aktualitetit dhe do të flasim sonte pikërisht për aktualitetin në fakt të përfshirë me politikë. Tashmë Sali Berisha prej 2 vitesh është në një përballje në fakt dhe një betejë më shumë për veten e tij për shkak të vendimit të Departamentit Amerikan të Shtetit, por edhe të drejtësisë shqiptare, të cilin e ka thirrur pra ka edhe një masë sigurie ndaj tij. Gjatë ditës së sotme, gjykata ka vendosur të lënë në fuqi vendimin e mëparshëm të një muaji, rreth një muaji më parë, që e detyron Sali Berishën të paraqitet përpara drejtësisë për të dhënë shpjegime në lidhje me aferën Partizani. Sigurisht vendimi i gjykatës ka mbetur sërish në fuqi, ajo që ka qenë pikpyetja më e madhe gjatë ditës së sotme ka qenë vendimi i pritshëm i gjyqtares Oldashi, ajo e cila liroi pak ditë më parë dhëndrin e Sali Berishës ja marr për Maltezi, pra do të flasim për betejën e zotit Berisha politikisht dhe juridikisht me drejtësinë, të cilin e ka bërë siç duket që të harrojë në fakt betejën politike me kundërtarin politik. Unë ju ftoj të ndjekim një material, një kronikë të ditës së sotme në lidhje me gjithë zhvillimet që kanë ndodhur në gjykatën ku është marrë vendimi për zotin Berisha, një material i përgatitur nga kolegja Keti Banushi dhe kthehemi më pas në studio. Qyshteria gjykatës së posaçme të apelit Ilirjana Oldashi ka rrëzuar këtë të premte kërkesat e Jamar Bër Maltezit dhe Sali Berishës, që kërkonin shuarjen e masave të sigurisë dhe kërkesën e heqjes nga sekuestrot të 25 pasurive të Maltezit, të sekuestruara nga prokuria e posaçme. Qyshteria Oldashi shurtoi këto kërkesa pasi gjyqtarja tjetër e apelit Miljana Muçi rrëzoi prokurorët e SPAK që kërkuan ndërheqjen e gjyqtares Oldashi për shkak të konfliktit të interesit. Rrëdhimisht pas vendimeve të marra nga Oldashi, mbeten të pandryshuara masat për ish-kryeministrin Sali Berisha, i cili duhet të paraqitet të hënën e parë dhe të tretë të çdo muaji në prokurorinë e posaçme, ndërsa ja marr për Maltezit duhet të qëndrojë në arrest shtëpie. Avokati i Berishës Genz Gjokuta i tha pas vendimit se masa për Berishën ka rënë pasi ajo nuk është ekzekutuar. Gjykata komunikimit, shikoj, gjykata dhe SPAK-u kanë bërë lëvizje fiktive. Thonë kemi marrë dhe portalet, thot, nga portalet thot që është, ka marrë vesh. Ne nuk themi që zoti Berisha nuk ka dieni për vendimin, pra nuk ka dieni në kuptim që është marrë një vendim, ka caktuar një vendim, por njoftimi procedurial nuk ka lidhje me dienin, do me thënë që është marrë një vendim ndaj tij. Dhe ky komunikohet dhe zbatohet si pas rregullave të kodit procedurës penale. Ndërkohë SPAK do të vijojë betejën ligjore për të kthyer në burg Jamar Bër Maltezin. Ata janë drejtuar gjykatës së lartë për të kërkuar rrëzimin e vendimit të gjyqtares Oldashi, që ndryshoi masën në arrest shtëpie. Ishte ky materiali i përgatitur nga Keti Banushi dhe unë dua tani pyetjen me juve Banushi, meqense keni qenë gjithë ditën tek dyert e gjykatës gjatë ditës së sotme. Ju si gazetar kronike, mirëmbrëma një herë. Faleminderit që jeni sërish edhe me neve sonte në këtë diskutim. E kishit parashikuar që mund të kishte një vendimmarrje të tillë, duke i referuar vendimin e Oldashit pak ditë më parë për Maltezin? Në fakt historia e vendimeve të gjykatës dhe procedurave që po ndiqen me zotin Berisha në fakt fillimisht na ka kapur të papërgatitur, plas për vendimet e gjykatës shkallës parë kur ishte Irena Gjoka, që po i shqyrtonte si kërkesa kryesisht verifikimin e kushteve të masës sigurisë, ku kishim kërkesa pas kërkesash, dorëheqje pas dorëheqjeve, pushim pas largimin e avokatëve, presione me presione të paktën në shkallën e parë avokatët kryesisht dyshojnë që kanë pas presione që nuk e paktën tre avokatët që u larguan. Nuk e morën kurajën që ta mbanin. Ndërkohë që avokatja e fundit pastaj me sa duket emri i saj nuk doli në skenë dhe kjo bëri që gjykata të shqyrtonte të bënte verifikimin e kushteve të masës sigurisë, megjithëse kaloi gati një javë, dy javë dhe ne ngelëm nga ora 8 e mëngjesit deri në orën 9 darkës tek gjykata e posaçme. Ndërkohë ditën e sotme ishin edhe këto kërkesa të një pasnjëshme, pasi 3 ditë më parë është ndryshuar masa e sigurisë, ndërkohë që kishte kërkesa për shuarjet të masës sigurisë. Pati dyshime që mund të kishte ndonjë ndryshim pasi ishte kjo gjyqtare Ilirjana Oldashi që ndryshoi masën, ndërkohë që vendimet e gjykatave nuk komentohen, nuk ishte, nuk është në natyrën e kësaj gjyqtare. Nuk është në natyrën e kësaj gjyqtare të jap masa
të ndryshoj masa sigurie, kryesisht në këtë, në sidomos në gjykatën e apelit që është duket që është më e ashpër në vendime se sa gjykata e shkallës parë. Madje ka pas raste që gjykata e shkallës parë i ka liruar edhe gjykata e apelit i ka rikthyer në burg. Dhe ishte Poll Dashi që ka rikthyer dhe Alqi Blako në burg. Pra, e dhënë ky vendim nga prej saj linte vend për dyshime dhe ndoshta kjo ishte arsyeja që dhe prokuroria e posaçme kam nguli arsyet se pse na çon ditën e sotme dhe ditën e djeshme që të përjashtonte për shkak të konfliktit interesit. Kjo nuk ndodhi, pra një gjyqtar tjetër nuk e shqyrtoi si konflikt interesi, nuk arriti në konkluzion që kishim konflikt interesi dhe pavarësisht kësaj ishte kjo gjyqtare që i refuzoi dhe lan fuqi këto masa e pritshme. Në gjukatë që ndodhin edhe gjërat pritshme dhe gjërat papritshme, gjithsesi vetë për të parë. Avokatin Romeo Karami, mbrëma. Mbrëma. Faleminderit që jeni sërish me mua për të folur gjithmonë pa protokoll dhe për debate për drejtsinë që janë të kohëve të fundit mjaft intensive. Avokat, e prisnit ju këtë vendimarrje ditës së sotme nga gjyqtarja e cila 3 ditë më parë liroi për të njëjtën afer, për të njëjtën akuzë që janë ngritur bashkë me zotin Berisha që liroi Maltezin dhe sot la në fuqi vendimin e mëparshëm duke i lënë masën ndaj Sali Berishës, sigurisht dhe sekuestrën e pronave për Maltezin. Tani pa dashtja të rëboj vetës një mburri, domethënë, kur kam parë se kujt i ra shorti për vendimin e parë, në cilin ajo e zbuti masën e sigurisë, më e nxori nga burgu dhëndrin e Berishës. Pa më përpare, kam thënë kolegëve në zyrë, kjo gjykatë do ta bëni i proqë. Arsyeja është që unë për balë gjykatës kam quar një gjykatës i cili pushoj dhe çështën e lobimit rus, PD-s, edhe çështën e privatizimit të OSSH-s, që për mua është, domethënë, një kallëzim shterus, me cilin nuk kam përballur kur, qoftë se me këtë kanë dalë e bi apo dikush tjetër dhe ka fol për ca fakte se si mund të multiplikohet, domethënë, nga 100 ca metër katror në miliona euro për pak kohë, aty nuk kanë dalë fare asnjëherë që të diskutojnë. Dhe kanë mbi 30 vepra penale që konkurrojnë njëra tjetrën. Këtë person për shpërdorim detyre, duke kërkuar që të investigohet me kë ka folur, mos ka një premtim, mos ka marrë një pasuri shtesë, një para diku anë këtej. Unë dyshova që ky person do këtë bënë korrupsion ose ka bërë një abuzimet të tyre më nërë të pasër. Pasi nuk mund të mbyllë kjo çështje po dhe e tjetra për cilën kam pas djeni. Kjo gjykatë me ftohtësi më të madhe nuk e konsideroi fare, domethënë, e mbylli çështjen dhe e pashë që dhe në atë kohë, prandaj kam qenë dhe kritik ndaj SPAK-ut për shumë kohë, nuk po gjeja atë SPAK që mendoja. Por ishte një SPAK, u gjej SPAK ideal në kokë dhe jo SPAK-un real që po shikoj. E tani mendoj që 4-5 kokra mund të jenë të motivuar për punë tamam të tjerë, jo sa duhet. Por edhe në dytë, prapë me ndohet dhe t'japi këtë vendim, se duke parë që opinioni u të reguaj pa mshirëshëm, po dhe i drejt, dhe i bërë një skanër të plot gjukacës, atëherë thash kjo ka një rrugë. O do bëhet kamikaze dhe do jetë vendimi i fundit i saj si gjukace, ose do japi drejtësi. Sot mendoj që ka dhënë drejtësi. Dha drejtësi më në fund, pavarësisht dyshimeve që kishit. Unë kam një bindje, perceptim timin, imponuar nga publiku. Dhe gjukacja tjetër, për mendimin tim, mund këtë gjukuar, ato mund të jetë solidarë, se tani komunikimit e ka. Brenda një profesioni. Ajo ka thënë, më jep shansin të rivendos emrin në vend. Dhe pati shansin të rivendos dhe i diku emrin në vend. Se personin fjalë e ka nxjerr nga masa që i caktoi kërkoi SPAK-u, e ka nxjerr domethënë në kundërshtim me çdo lloj norme që ishte vendosur deri tani, edhe çdo lloj trendi që ka pasur punë e SPAK-u deri tani. Ezar Thupi mi mbrëma, faleminderit. Unë ju kam ftuar si avokat, por jeni profesor ligjor i PD-s në QZ. Si e keni ndjekur këtë përballje të zotit Berisha me drejtsinë edhe mënyrën se si drejtësia po i referohet vetë zotit Berisha? Që unë kam përshtypjen që ti ke një lapsus në terma. Okej, okay, në fushën tuaj patjetër. Për përballje me drejtsinë, zakonisht përballje me drejtsinë bëhet në sallën e gjyqit. Nëse ti don të përballesh me drejtsinë. Do ta diskutojmë këtë fakt në që zoti Berisha nuk është përballur, por është përballur me avokatët, okay. Se ju jeni avokatë, ju përfaqësoni klientin. Kjo është tjetër gjë, po. E kanë përfaqësuar avokatët apo jo? Të flasim. Nëse flasim për një individ që përballet me gjykatën, kjo gjë ndodh në sallën e gjyqit. Nëse flasim për një përballje publike me logjikën e interpretimit të ligjit, po dhe avokatit profesion, apo jo? Kjo është tjetër gjë. Po,
Dhe këtu kthehemi pastaj ke fakti që nga një ranë pretendohet që nuk e njohin vendimin e gjykatës, nga ana tjetër kemi avokatët që shkojnë në gjykatë dhe bëjnë ndjekin gjithë hapat procedural që ligji i njeh për të kundërshtuar një vendim gjykatës që nuk e njohin. Këtu jemi në kushtet e një le të themi absurdi, sepse nëse un pretendoj që kam një avokat, nëse të marr ty avokatët dhe ti shkon nesër në gjykatë, mund të them që nuk e njoh më vendimin e gjykatës. Pra Sali Berisha e njeh përmes avokatëve procesin, le të themi që ligjërisht Sali Berisha e njeh vendimin e gjykatës, politikisht vendos mos ta njohë dhe mos përballet me drejtësinë. Është çështje zgjedhjesh. Vendimi sot me gjyqtares Holdashi do ta diskutoj pak më detaj në detaj. Unë mendoj të njëjtën gjë se zoti Karaj, që ka një le të themi ka pas një presion pozitiv ndaj gjyqtares. Do në opinioni publik reagoi për vendimin e cilin u ndryshua masa e arrestit. Po gjyqtarët nuk reagon pas një opinioni. Gjyqtarët janë njerëz, ndonjëherë në fund vetë media po. Në fund të ditës gjyqtarët janë njerëz. Okej. E para punës, e dyta, ne akoma sot nuk e kemi lexuar vendimin e gjykatës me cilës ndryshuar masa e arrestit. Kështu që do duke qenë se nuk e kemi lexuar, për të qenë realist nuk mund të gjykojmë mbi diçka për cilën nuk kemi arsyet që kanë çuar gjyqtarën për të vendosur ndryshimin e masës. Këto janë, po bëjmë hipoteza. Dhe në kuadrin e hipotezave, fakti që sot vendimet e gjykatës ishin në linjë me qëndrimet e SPAK-ut ose me vendimin e gjykatës shkallës parë për lënien në fuqi të masave të sigurimit pasuror, të sekuestrës, për rrëzimin e dy kërkesave për shfuqizimin, për shuarjen e masave të sigurisë, tregon që gjykata në thelb është koherente me qëndrimin e gjykatës shkallës parë. Pastaj, kush janë arsyet për cilën është ndryshuar, do ta lexojmë vendimin, sepse në vendim gjykata edhe ka interpretuar provat, rrethanat, faktet, dhe interpretimin e gjykatës që ka çuar atë në fund ditës për të vendosur nëse duhet rrinte në arrest me burg apo në arrest me shtëpi. Jo, interesant ishte fakti që në seancën për ndryshimin e masës së sigurisë, vetë avokatët ofruan dhe garanci pasurore. Dhe kjo gjyqtare nuk e mori parë fare parasysh garancinë pasurore. Do shta, mund të ishte më e arsyetuar që vendosja një garancie pasurore dhe unë ndryshova. Garancie pasurore do të nënkupton të pastaj dhe shuarën e masës arrestin të shpi. Do të lijej fare në gjendje të lirë, nëse flasim për garanci pasurore. Jo, ju afruan, ata ju afruan, por bile si ala në dorë gjukatës të vendosë të shumën, por nuk u morën fare për arsyshë si kërkes. Poli Hoxha, mi mbrëma, falim derit, nga Alfa Press. Poli, unë e pyeta avokatin për përballjen e Berishës me drejtësinë, por unë nuk ma konsideroj as përballje të fakt vetë Berishës. Si e shef sjelljen politike të Sali Berishës në raport me drejtësinë? Do të citoj një avokat që ishte mbrëm në një televizion tjetër me zotin Berisha, zotin Rylli Manjani, që i bëri një pyetje për retorike, i tha, duke vazhduar kështu, domethënë që po përballesh vetëm me këtë mënyrë politike të ashpër etj. Mos po merë në qaf familjen, ishte pyetja. Dhe përgjigja ishte që do fitoj unë nuk e gjdore tjere. Nga fitore në fitore, po shkon në pozitën? Tani, rruga që ka zgjedhur zotin Berisha, unë jam konsultuar dhe me njerës që e duan edhe me zemër, edhe me shpirt, edhe tjere tjere, është rruga që nuk e koncepton do të asë njeri, sepse unë e kam shpjeguar, madje edhe këtu në studio me ty, që rrugët që ka zoti Berisha janë ose të marrë avokat të mirë dhe të çaj sistemin, ndoshta edhe me para. E ke përsysh, që ose gjenë vrima, edhe letë blej dhe gjyqtarë dhe ashtu, por ose këshu si që po mbanë retorikën politike, të shkojnë në një ambasadë këtu në Tiranë, me që se s'ka pashaportën, dhe të kërkoj azil politikë, si që u fut që atere familja në fillim fare popa në një ambasadë në Kone e Verit, sepse ishte kundra regjimit. Po është në ngrada të dy ambasadë, po ka dhe Kubë, ka dhe ambasadë Kubë, këtu ka dhe ambasadë... Ka që këtë të larta e, nuk nga nësë të bëjmë. Mësë bëjmë ironi, të asim. Jo, po e them, do mësën, sepse kjo loj mbrojtje të qonë tek një mbrojtje që kërkon mbrojtje politike. Dhe këtë mbrojtje politike, ti tek Edi Rama që po i bërtet, faktikisht pavarësisht se bën, duket sikur po i lutet, duket sikur po i thotë gjë më mbro, se pas me e ke radhën ti, nuk po i funksionon. A po e mbrojnë deri diku Rama Berishën dhe Berisha Ramën me përballjen me drejtësinë, me gjithatë që është valle. Ka akuza. Po patjetër, është valle dyshe, sepse precedenti Berisha që e tha dhe vetë ai, domethënë, ku e keni dëgjuar dhe po e citoi gabim që tha ka dhe ligje që edhe ligje që ashtu jo. Dhe aty është shkruar që
pas ka thënë para avokatit të gjyqtarja që edhe në përmjet ligjeve, ka thënë ajo faktikisht, edhe duke bërë ligje, ose duke marrë vendime qeverie, mund të kryesh, mund t'i bësh me pasoja korupcioni. Dhe ky është precedenti. Dhe Berisha e cilësoj si kur ligjet bëjnë korupcion, faktikisht. Problemi është që ky lloj precedenti, kjo ngritje stekës për herë të parë të një ish kryeministër, ish president, pa tjetër që një kryeministër që ka 12 vjetë, që i ka shokët bashkëpunëtorët në Burg, edhe në Arati, etj., që do ta vërë në alarm, po mënyra, vetëm që Edi Rama është më i kujdesshëm, është më... Është në pushtet. Është në pushtet, është edhe me lidhje më të mëdha ndërkombëtare, është më i aftë për të lobuar, etj., nuk është në ngrada pa tjetër, akoma. Dhe s'mund të jetë, sa tjetë, është kryeministër i NATO-s. Por, si precedent, Meta po është në tavë, se po flasim me këto metafora. Diskutojmë pjesë në ditë për Metën, se kemi në si radhi i takon ati. Kështu që në këtë kuptim, edhe për faktet që janë grumbulluar në SPAK, dijen gjitha të çështit, kështu që në këtë kuptim, pa tjetër që janë bashkë, dhe doja të shtoja diçka tek debati që bëhet për sa për procesin jo, ka në karanci edhe diskutimi që folët jo dhe mbarova që folët për punën e presion. Presioni le që e pa me dëgjuam shantazhi organizat kriminale u mor me emrat me prokurorët. Një nga gjyqtarët. Me gjyqtarët. Por u certifikua, jo, shiko, alarmi arriti deri në atë pikë sa që ju shtuan. Ju shtuan shoqërusit. Pa. I shkuar në 6 dhe u certifikuar në mënyrë institucionale. Prit, se është e rëndësishme. Dije, mbajti qëndrim zyrtar KLP-ja. Dhe sot KLP-ja. Edhe KLP-ja. Edhe KLP-ja, me që po flisim për gjyqtarët. Kështu që presioni, shantazhi, kërcënimi u institucionalizua dhe në organet më të larta të drejtësisë. Rëndësishme është Dhe kjo e çon zotin Berisha. Dhe kjo, unë po të them, do më thënë dhe është e sigurt, edhe me informacion tani, po unë jam gazetar që s'flas me informacion, kjo e qënë zotin Berisha drejt një akuzet të re, të mbi vendosur, mbi pengim i drejtësis dhe kërcënim dhe shantash. Kërcënim për shkak të tyrës. Sidomos pas kësaj certifikimit që i bëri KLP-ja dhe... Pra mund të artikulohet një akuzë zyrtarisht. E ka kryer ai dhe kjo ka funksionuar, ka precedent sa të duash. E ka kryer përmes deklaratave në selinë e partisë. E ka kryer botërisht, se janë vetë deklarime ato. Janë vetë deklarime ato. E ka kryer botërisht, është fakt i njohur. Ata janë juristë dhe din, ato quhen vetë deklarime apo jo? Jo, mund të jenë deklarime. Ata botërisht ka bërë botërisht në mënyrë publike, edhe ai duhet merret ti shtohet kjo akuzë, domethënë, krahas akuzave të tjera. Ai nuk i ka bërë këtë deklaratë tek gjykata, i ka bërë deklaratë tek selia motorist, nuk ka rëndësi. Shiko, ai kërkoi gjyqin për shpifje nga Amerika për motorist, për arsye se nëpërmjet internetit shkon atje, se janë është një lojë e madhe kjo që bëhet me avokaturën jashtë. E përdorin edhe këto offshore që mos preken. Tani këtu interneti ose fjala këtu bën për brenda dhe në media, me televizion nuk shkoka nga jo, unë e them që zoti Berisha gjithë ato deklarata ai ka bërë tek selia e partisë dhe deklaratat i konsideron politike. Po ai ka bërë televizion, gjyqtarja nuk shikon televizion. Fëmi s'ka, burr s'ka. Ai ka përdor presionin politik, kërcënimin në vellon dhe pushtetin politik, ka përdor kërcënim direkt drejt presidentit për interesat e tij. Për këtë çështje. Edhe ka thonë, është gjykatësia e këti, ati e ti, edhe ka anatemuar të deri në fund. Sot avokati tha që, pak të duke referuar dhe Keti që e ka ndjek edhe ma afrët, ndoshta komunikuar dhe me avokatin më shumë se që u tha në media, u tha që ka rënë tashmë masa për Sali Berishën, me qënë se vetë Sali Berisha nuk është paraqitur për para gjykatës, që në momentin që është dhënë në muajt e tonë. A i ka apeluar. Gjykatësit, avokatët i kanë apeluar. Zoti Berisha nuk ka shkuar. Mo, por, le mos shkoj kurrë, ata do ta marrin. Jo, nuk kanë vajt ta marrin. Të flasim tani kështu. Ata nuk kanë vajt ta marrin, se po drejtohem fotos e të mbrapa, nuk kanë vajt ta marrin, se do shkoj ai, nuk ka ku shkoj ai. Ju mendoni që Berisha do të jetë detyruar në fund të ditës të shkojë para gjykatës? Ati i kanë lënë gjykatës femra për të treguar qefin si të kapitani. Ato femra do ta marrin për veshin dhe dy policë femrash do të çojnë atje. Ti je sigurt? Mos na e prek. Ata nuk kanë vajt ta marrin, nuk kanë vajt ta marrin. Ai e ka pranuar tani që ka bërë apelim, ka pranuar të çështje. E dyta, to janë fakte botërisht. Ati vetëm ti shkojnë tani ndryshojmë kodin e procedurës, pjesën e kapitullit për njoftimet e ti themi me megafon. Or zotri, po të kërkon spaku, po të kërkon gjykata. Çfarë doaj që të çon gjykat?
po e ka bërë këtë. Por nuk është paraqitur. Shikoj, po nuk është paraqitur gabimi i tyre që nuk e kanë marrë. Por nuk është shuar. Nuk është shuar opinioni. Nuk është shuar masa, nuk është shuar masa dhe unë nuk e di se ku e gjen këtë shuar në masë. Çka kaloi, fat parashkrimi këtu. Ai person e ka futur në gërç veten e vet, Shqipërinë, politikën dhe procesin duke ngritur destabilizim. Edhe qasjen e drejtësisë në raport me drejtësi. Po del si që ka pas doktor Mukini, del ke penxhere parlamentit dhe mban fjalim. Tani, në një kohë që këtu po digjet komplet themeli i ti, si person. Po digjet parlamenti. Shiko, e kisha për ironi. Po prandaj, prandaj po digjet parlamentin ai. Ai ka ndarë mendin të digjet parlamentin me Shqipërinë edhe ai shpëtoi. Po zoti eci. Okej. Okay. Kurse në lidhje me këtë që thot për Ramën. Unë e lexoj ndryshe domethënë. Do diskutojmë pas për Ramën, apo për raportin që po mbrojnë Rama Berisha njëri tjetrin. Për këtë raport. Duket sikur logjikisht duhet ta mbrojë Rama këtë si person. Unë e kam darë kote fundi këtë. Por Rama do ta mbronte këtë duke mbrojt këta që po i bien vet. Momenti që ai s'po mbron këta që po i bien vet. Si mbron dot? Po prit më prit tani. Si, tani edhe ai do dishte edhe ai qeverinë si punë e këtij. Tani po themi po si do ta mbroj pra? Kur s'po i mbron dot. Momenti që nuk po i mbron, nuk po ndërhyn, bile po i përzon nga partia vet. Ky ka mbledh të gjithë, po çover gjithë grupin e këtij, atë gjithë që lidhin interesat. Nuk kanë vajt shokot ata atje. O kanë interesat kaluara ose i duan tani shpeci pragmatist janë të pallogjikshëm. Duke jo, duke i lën, duke i lën të vetë. Po shikojmë për sa kohë nuk janë përpara drejtësisë dhe janë kërkuar nga drejtësia. Shiko, duke i lën të vetë të shkojnë edhe nuk kanë vajtur pak ata atje. Rama de facto nuk po i mbron. Bile po i thot, unë nuk të përzihem me ju, nuk bëjm kurbani juaj. Edhe ai e di që mbase ai ka një shpëtim, nuk çe ka një zhytur sa ky. Po këti i mbin kulla më dha, ti shohim tani, nëse ai do të treguar dhe ai si punë Berishës i pangopur të ketë vënë këto kulla në emër të njerëzve të vetë do t'i dalin i ditë. Po dhe tani e shoh që ai po i lëshon një lloj rruge drejtësisë për të ecur. Ky është fakt. Do të mos mos e marrë replikë të vogël. Ja si po mbron. Po i lutë të lirë njerëzit që kanë kryer korrupsion që të përballen vetëm me drejtësi. Po edhe duke lënë këtë i ka hequr edhe këtë të drejtën për t'i thonë dhe ky nën z, ora më mbro. S'ka ku bën të bëj të mitë tu e ti thonë. Edi Rama i ka konsumuar të gjitha përpjekjet për të patur ndikim dhe për të mbrojtur. Edhe në përpjekjen kur ishte po të shikosh dhe sot doli i zverdhur Ilir Beqa dhe edhe ndërhyrja përplasja me jurikimin për të mos vajtur dumani atje dhe për të vajtur prokurori i zotit Beqa ishte pjesë e kësaj. Kështu që Rama e ka ndarë mendjen që nuk i shtrin dot duart atje. Ndonjë gjë të vogël edhe mund ta shoh, por nuk ka fuqi as te Spaku, as te gjykata. Dhe as ban, as lëshon dot, as Rama, as Berisha, as Meta, as njeri. Çështja është si e mbron, si është ajo vallja dyshe që thashun. Ky hedh topin, ai ja pret. Dhe si ai hedh topin? Del politikisht flasë për të mbajtur këtë vorbullon kështu. Del dhe thot. Spakun thot e ka krijuar Partia Socialiste. Po, e ka. Po, dhe ky ja pret. Spaku thot është janë ushtar të Edirav. Kaq, kjo është për të mbajtur këtë. Kjo është vallja dyshe. Se tjetër që s'ka në dorë. Është pak më gjatë. Fletareset lëshohen, karaci proceset e ecin. Ajo vazhdo, këtë e thashë në fillimun. Nëse do kemi, unë mendoj që ata t'jenë të hapur, nëse prokuror do kemë presion nga Rama, nga Berisha të flasim, mos është i popull që po e shef në sy Spaku. Jo vetëm të flasim, po janë më të fortë se ata. Shikos, para 10 minutash doli sondazhi dhe është institucioni që arriti majën e besueshmërisë. Ky popull po shef Spakun. Po shet shpresën te Spaku ke drejtësia, nuk po shet po ke politika. Po po. Kështu që këta e dinë që nuk e kanë më autoritet. Edhe rotacionin politik nga drejtësia se e bën vetin Spaku. Shikoj, problemi politik tani është këtu ligjor era të parë. Është moral, etiko moral edhe ligjor. Ne pa pastruar të kudo i pastruar tani. I ra vetëm një pjesë. Ja ka propozimin PD-ja bën vetingun thotë. Po vetin nuk bëhet, ja po. Unë kam thënë para të bëhet. Ata kanë thënë mënyrë partiake politike, unë kam thënë shumë vite përpara. Një pjesë i ra e Koracës, se ka shumë Koracë ai, dhe pam dje, gjithaj grup kriminal që është kapur dje par dje, këtu, ja me kë kemi të bëjmë, tamë. Jo dhëndri, pas ka marrë pak, me që ka marrë dhushtarët e thjeshti. Okej, okay, se do ta vendos drejtësia pasaj, qëfar ka marrë dhe qëfar nuk ka marrë, se cili prej atyre që akuzon. Këtu pi, a mendon që Zli Berisha... Ka marrë gjithë shka që mungon, shqiptarve thjesht, ja ka marrë këta. Ne që jemi mungon njerëzve, shqiptar që marrim roga, kemi të vështirëta në gjithë muaj. Është gjithë bashkë. Okej, okay, gjitha palët ndoshta, po drejtësia mund të veprojë për secilin kur ka rastet konkrete. Kthupi, a mundet zoti Berisha në kushtet që është aktualisht me jo përballjen me drejtësinë se nuk ju pëlqeu konstatimi im, që të shpëtoj përmes procedurave.
unë nuk shikoj një rrugë të mundshme. E vetëm mënyrë për të shpëtuar përmes procedurave është përballja në gjyq. Procedurat nuk do të bëhesh sot, po bën atë që nëse unë do të isha avokati ti do ta këshilloja nxehtësisht mos ta bënte. Është ti shmanget drejt për drejt sistemit. Don ai individualisht, personalisht, themi në vetë të parë, se në numrin e avokatëve e ka le të themi është qasur sistemit. Personalisht në vetë parë i shmanget sistemit. Problemi është që kjo gjëja nuk mund të vazhdoj pafundësisht. Herët avon sistemi do të përdori mekanizmat që i lejon ligji. Që do thotë? Që do thotë që nëse Zoti Berisha në vimësi nuk do të vazhdoj të paraqitet në SPAK sipas detyrimit që ka vendimi, do të përballet me ka dy forma, ose prokuroria do të ngrejë një akuzë të re për mos zbatim të vendimit të gjykatës, se është vendim gjyqësor që duhet zbatohet. Ose në të kundër do kërkoj një masë sigurimi të ndryshme nga e para që do të thotë do të shkohet një masë më të rëndë. Që në rastin Bill Grisha gjykoj që do shkohet në arrest me burg. Dhe pastaj këtu do të ndarrest në arrest shtëpia. Dhe këtu pastaj do kthehemi ke ajo kërkesa që do të plotësohet ose. Po pse arrest me burg jo? Po bëj pikë. Jo, është mbi 70 vjeç më vetë. Po do të marrin gradualisht. Ke mbi 70 vjeçar në burg. Ashtu si shikoj unë, nëse do ta çojnë në arrest shtëpia, i prap do ta thyej arrestin në shtëpi. Arrestin në shtëpi. Kështu që me probabilitet më të madhe përfundimi atje do jetë. Po flas, po marrin të hapat, jo, hapat. Ai ishte tjetë peçi që luftoi luftë atje, edhe vdiq grevuria që çojm burgun 90 vjeç, ato se kishte bën nën atë. Po flas. Me e Ramiz. Po sa vjeç ishin ata? Jam shumë dakord me ty, por flasim çfarë thot kodi aktualisht. Po jo, dhe aktualisht nuk do të shkojë nga një masë detyrim para çdo masë arrest. Do t'i kthejmë dinitetin burgut si institucion. Pa vajt ky nuk i kthe dinitetin. Dite të burgut. Atëre duhet shpresosh shumë se ai ta prit të pyë arrestin. Unë shoh burg atë, pavarësisht. O, do unë nuk të them që nuk shkon. Unë përballë me të e kam menduar që këtu do përballë me drejtësinë ditë. E kam besuar. Kjo është. Ja. Kjo është hipoteza finale. Jo, ja, ka bërë Ismeti 30 ca vjet. Flasim për anën përshtyturiale. Në anën përshtyturiale që kur ka hyrë në qeverisje ka marshuar vetëm drejt burgut, asgjë tjetër. Nuk është nuk është vetëm, do të thënë përgjithsisht ta qeverisjeve këtë sa më shumë pushtet tash më shumë mëkate kanë. Këtë tendencë kanë. Proceduralisht ajo që mund të ndodhi është që prokuroria të bëjë një kërkesë të re për ndryshimin e masës sigurisë dhe të kalojë nga detyrim paraqitje në arrest shtëpie. Okej, kam edhe një pyetje që ndoshta mund ta vijoj edhe me Ketin këtë. Ne shqiptarët kemi një shprehje, mbrojtja më e mirë është sulmi. Si po e shihni sulmet që Zoti Berisha po i adreson? Do ta konsumojmë dhe pjesën e dytë të emisionit tani ke pjesa e parë. Jo, dua një përgjigje të shkurtër apo do jo, kohën sepse, maksimale. Jo, në raport me tezën që diskutoi Poli me Romeon, un kam dhe një gjë pak, okay, nuk pak e, më do. Gjatë. Keti, shesh që duhet ta filloj nga zgjedhja e Dumanit. Andihet, andihet kjo lloj peshe politike e përfaqësuesve të Zotit Berisha në gjykat. Në shkuptim. Një lloj presioni ndaj sistemit, ndaj gjyqtarëve. E that pak më herë që as vet avokatët nuk kishin kurajon që ta merrnin çështjen që shkohej drejt. Jo, nuk e kam parë këtë lloj presioni. Të paktën në gjykat nuk është, pavarësisht se Zoti Berisha bën deklarata publike nga Zelia, por në gjykat nuk është kjo lloj presioni. Ose avokatët e tij. Të paktën janë munduar që vetëm njëri nga avokatët flet realisht në fakt, nuk të flasin avokatët e tjerë që Në fakt edhe un kam tentuar të flas dhe me avokatët e tjerë për të pasur edhe në komunikim, por mbajnë ato qëndrimin që nuk ka vepër penale ose duhet të ose fakti që thotë Zoti Gjokutaj që është shuar si mas pasi si pas ti nuk i është komunikuar direkt personit pra, por ka rënë si mas brenda 48 orëve. Dhe pavarësisht përpjekjeve që ka bërë gjykata, pra po luajmë anën procedurale më shumë, por nuk është ndjehet ana politike në ose të paktën për mua nuk ndjehet ana politike, nuk e shikoj këtu. Me anën procedurale shihen mekanizma për t'ia dalë aty. Ne nuk shikoj ndonjë Berisha synon sigurisht çdo kush. Tanë anën procedurale përdorin gjithë, por ka përdorur dhe Lulzim Basha dikur për Lulzim Basha po me Durrës Kukës që u përdor anën procedurale dhe kanë arritur kufitojnë, e përdorin, kemi raste edhe të personave të tjerë. Më kujtohet se kam qenë në gjyq, është dhe e njëjta gjë po ndodhe me këtë Lart Haxhiun tani tashmë. Në gjykat nuk merr njoftim, nuk pranon dhe ai të marrë njoftim në burgun në Turqi, që seanca po zhvillohet në. Si është kjo që nuk pranon të marrë njoftimin? Seanca po zhvillohet në tek krimet e rënda, tek gjykata e posaçme dhe gjyqtari mori një vendim ta bëjë gjyqin mungesë me praninë e avokatit, domethënë. Pak a shumë përdoret procedura gjithandej, por
Në rastin konkret, nuk e di deri ku do arrit me procedurë, se ajo shtu se shtanë dhe avokatët, ata po e njojnë në një farë mënyrë e gjukatën, për dersa vijin, paraqiten, bëjnë kërkesa, në gjukatë, apelojnë, do t'i drejtojnë gjukatës lartë, thanë do t'a qëmë deri në kushtetuse, se pretendojnë që ka shkelit kushtetutës. Kjo të tëtë që ata e njojnë, pa përsisht se luajnë me procedurën që se njojnë. Korreksionalia, jo, ke korreksionalia në Paris. Aty po, aty e fitone, ka të sigur. Tani, zëti Berisha, ne nuk parajgjykojmë asnjë lloj vendimi gjukatës, mund mos fitojnë në Shqipëri sepse nuk besojnë kësaj drejtësie, mund të mos. Ne gjykojmë për ndërsa në sa i takon, të paktën çfarë shoh unë, ose sa shohin kolegët, ndërsa sa i takon akuzave që bëhen ndaj prokurorëve, ndaj nuk është se shikojnë ndonjë reagim të tyre ose ndonjë stepje, sepse padyshim ata përderisa kanë marrë ato detyrë dhe kanë marrë po hetojnë këto çështje, kanë marrë parasysh dhe akuza dhe reagime të kësaj natyre. Pra, mendoj që pavarësisht për pjekjeve që po bëhen, nuk mendoj që këtë çështje do pritet për procedura. Mendimi im gjithsesi çfarë mund të ndodhë. Do të shkojmë në publicitet, se sigurisht do të vijojmë diskutimin me Rezarti më pas për ato që unë pyeta. Shkojmë reklama, kthehemi në studio. Rikthehemi në këtë transmetim të drejtë për drejtë, po flasim për drejtësinë, për ato që SPAK po vepron në fakt ndaj zyrtarëve të lartë apo ish zyrtarëve shumë të lartë të politikës shqiptare. Pas 33 vitesh duket se politikanët tashmë duhet kanë frikë edhe nga drejtësia. Më në fund, paktën kemi edhe disa sinjale të mira që po bëhet drejtësi, për ato që tha pak më parë avokati Romeo Kara që paktën të kthehet digniteti deri diku shqiptarëve, të cilët janë mbjedhur për 33 vite, po të perifrazoj disi ndryshe, zoti Kara. Unë dua ta vazhdoj me kthupin diskutimin, duke referuar asaj që më shumë flitet që zoti Berisha adreson, akuzon gjyqësorin, dhe unë thash me besoj me drejtë që ne kemi një shprehje që mbrojtja më e mirë është sulmi. A mund ta çoj drejt mbrojtjes ky sulm që po kryen zoti Berisha ndaj drejtësisë? Jo, ajo është tentativë për mbrojtje në fakt, por nuk është në atë formë. Do të keni parasysh një gjë. Kryeprokurori i SPAK-ut është zgjedhur Dumani, është zgjedhur me një le të themi këmbgulje të jashtëzakonshme të ish ambasadores juridike. Ishte këmbgulje e jashtëzakonshme që të zgjidhej pikërisht ky. Po, erdhi numroj votat vet në sa. Po, kemi qenë në emision pastaj ndarë. Çdo të thotë ndryshe nga sa diskuton ose nga sa fletë së fundë mi kryeministri Rama, nuk është drejtësia, nuk është produkti Partisë Socialiste. Okej, okay, Partisë Socialiste është një nga aktorët e drejtësisë së re, por nuk është produkti i saj. Po për të atë pun ka votuar dhe Berisha të 140. Po ka votuar, ka votuar presionin e fotomomej, ultimatumit të tyre për ta bërë të punë. Që të jemi realist. Ça ndodh? Që do të thotë, nëse ti don të marrësh një favor nga SPAK-u, duhet të shkosh ke personi që teorikisht është ai që e ka ndërtuar SPAK-un. Që do të thotë, në këtë rast janë partnerët ndërkombëtar. Si arrihet për të krijuar një presion mbi partnerët ndërkombëtar? Ti fillon dhe ngren stekën politikisht, që do të thotë fillon krijon një amulli politike në vend, pushimi i cilës do të ishte një lloj kompromisi në raport me SPAK-un. Amullia politike në vend krijohet në parlament. Dhe ajo që po bëjnë të dy aktorët kryesorë, ai që ka hallin SPAK dhe ky që ka radhën për të pas hallet në SPAK, është që kanë marrë peng parlamentin për më shumë se 2 muajsh, një me teorinë të drejtave kushtetuese që i shkelen dhe tjetrin me pretendimin që po i shkel ose me veprimet për të shkelë drejtat kushtetuese. Dhe ajo që të ndodh në parlament ty është që në momentin që duhet që të ngrihet ose të mbahet presioni politikisht lartë, 23 deputet përjashtohen dhe mbas 3 ditësh rifuten prapë. Rivazhdon zhurma, rivazhdon rrëmuja, dhe bëhet lufta politike shumë e madhe. Ajo që krijohet... është një luftë politike shumë e madhe, për 5 minuta të kalosh një budget që janë para tona, që do të administrohen nesër, për 5 minuta... Kushe pengoj debatin dhe kushe kalohet budgetin? Se du të marrësh aktorët, kushe janë 2 aktorët? Një palë pengon të debatin, një palë kalon të budgetin. Shqiptarët nuk e dinë se ku shkuan, si shkuan, si shkuan, po do diskutojnë... Dëshira Berishës ka qenë që të mos kalon të budgeti fare. Se nuk do të di. Ja nuk atë nuk e bën dot. Ai nuk pati mirësin, thoshë, ja, tam u thënë si bindje. Ai e mendoi mirë të moment, i voliti me halli që ka këto momente dhe tha, ne kemi buxhetin përpara. Do ta bllokojmë, do ta bëjmë lëmshë li parlamentin, edhe këtë ngërçin do ta bëjmë dhe pason që të ulet me ne të bisedojë.
Pësoja po i refuzon çdo lloj komisioni parlamentar tani. Me desabilitetin, kjo është shumë sakt. Në këtë moment e të për buxhetin. U mendon që u treguan që nuk luan vetëm Berisha, thotë po luan dhe Rama, thotë nuk të nuk të. Ata janë bashkë me Xhera. Ja, po të bëj pyetje. Nëse ti je kreu majorancës, edhe je majoranca, kur ky do ta bllokoj patjetër atë mos kaloj buxhetin, dhe ti ke vota për të kaluar, s'do kalosh? Ti s'do të dëgjosh ti, do të djegësh ti. Atëherë unë po vazhdoj. Ti isha në krye të majorancës, do të dëgjoja më shumë shqiptarët, në fakt po është tjetër gjë. Jo, po kur themi kë referendumi, atëherë hajde flasim. Ku buxheti kalon parlament, nuk kalon referendum. S'kemi asnjë referendum, qoftë lokal, qoftë përgjithshëm, për hir të gjithë këtyre politikanëve që i kemi qartë. Se e kanë fshirë të gjithë demokracinë drejt për drejtë. E ka qenë përfaqësuar. Pra ka qenë detyruar Rama të kryej këtë vendimarrje të votimit. Do binte ke Gratska e destabilizimit këtij. Okej, pra shmangu Gratskën. Ne nuk pam që edhe të huaj thonë që ky bëri gabim që kaloi buxhetin. Pak po lexojmë këtë. Atëherë keni parasysh duhet që ta vazhdoj linjën e mendimit. Unë mendoj që çështja e kalimit të buxhetit ishte pjesë e marrëveshjes. Marrëveshja ishte unë dua të bëj zhurmë parlament, ti vazhdo mbaro punët tua. Dhe kjo është më e logjikshme për të bërë në këndvështrimin tuaj për detyruar ndërkombëtarët, domethënë partnerët që thonë që tregojnë sepse vetëm partnerët mund të kenë asnjë ndikim SPAK. Ai tentoi të bllokojë ulin ritmin e SPAK. Tentoi të bllokojë të gjitha komisionet, jo jo. Gjithë mediat botërore shkruan Ata u shmangën. Nuk ka problem, or, më thënë, Berisha nuk blokon. Nëse qëtë diskutimin parlamentit, është kërkesa për mitin e komisionave në opozita. Intereson produkti, dhe nëse ti del nesi sot, se ka shumë drejt poli, kur e thot. Nëse unë dalë sot dhe them që fitore, se doli med, lojme, gjitha mediat nërkomtare, qa do të thot? Që do të thot ti, kërkesën dhe ti, kërkon të dikosh, ke ndërkomtare. Po, pra, po kjo është, orë objektivit kjo është, kjo është fitoria, më të qojmë lajmin. Ku e qonë fitoren të përbalja me drejtsinë? Po se qonë, e qonë në logikën, nëse ndjekim një vilë, nëse ndjekim një vilë logike. A i qojmë mashin e vetë. Oke. A i qojmë mashin më të kejtë vetën, e nuk qojmë lajmin. Po nuk është kjo, nuk është shqecimi. Shqecimi është qëfar ndonë në SPAK. Nuk është qështje SPAK-un, raport me imazhin, janë dy gjëra krejt ndryshme. Ai nuk do rregulloj imazhin, ai do të shpëtojë nga SPAK-u. Çështja është shumë e thjeshtë. Mënyra e vetme për të shpëtuar nga SPAK-u është bësh presion ke ndërkombëtarët që nëse ju vazhdoni më persekutoni politikisht, atëherë unë do bëj çmos që vendi të destabilizohet, sepse këtu është e vetmja pikë presioni kur ti mund të bësh presion. Pra po luan po mban fortatën politike për të mbrojtur veten. Njëra palë bën rrumujën, pala tjetër i ofron mundësinë për të bërë rrumujën. Shumë e thjeshtë logjika. Dhe qëllimi është që të prishin këtë linjë, se ka filluar kjo linjë e veprimit, nuk do të përfundojë ke Berisha, por do të vazhdojë. Do të vazhdojë sepse nëse njëri ka firmosur 8 ligje për t'i dhënë pronën vendrit, tjetri ka firmosur 17 VGM brenda ditës për të bërë inceneratorë. Nëse ecim me logjikën ligjore që ka ndërtuar SPAK-u, që qëllimi kriminal është i mjaftueshëm për të pasur vepër penale dhe në rastin e VGM-ve dhe ligjeve, do të thotë që nesër pas nesër, ato 17 VGM që janë bërë në një ditë vetme, janë pasojë një qëllimi kriminal. Dhe do të provojnë që ka një vepër penale. Dhe në atë vepër penale, do të bajë përgjegjësi dhe ai që ka firmuar ato 17 VGM si kryeministër. Okej. Romeo Kara, afera Partizani e diskutuam gjatë kohës së reklamave, në fakt, ndoshta u konsiderohet ose konsiderohet si Maja e Zbejrkut e gjithë përballjes ligjore të drejtësisë. Jo më hapi parë, jo më hapi parë për mua. Tjetër çfarë? Mund të ketë çështje të tjera të cilat mund të rëndojnë ndaj zotit Berisha pasi është hapur tashmë kjo. Atë unë kam parë dosjen që është 200 faqe. Ose tua bë pyetjen më të thjeshtë. Më duhet të ndikoj më thjesht. E ndiqni shumë mirë procesin për zotin Meta. Zoti Meta dhe zoti Berisha kanë qenë në koalicion qeverisës. Sigurisht akuza proces dia i referohet zotit Meta në kohën që kanë qenë bashkë në qeverisë. Ani ka dhe një akuzë që unë kam bërë publikisht aty lidhe me privatizimin e OSSH-s. Edhe bashkohe me mendimin e Rezartit. Dhe dalim tek komplet programi apo maneti politik edhe juridik që kalon Rusoje. Pra ne kemi një moment ku qeverit edhe politika zhytet në krim, kur ligjet bëhen paligjshme dhe këto ligjet e paligjshme janë motivi kryesor i protestave, ku ka marrë fund pasaj demokracia përfaqësimit dhe të kalohet demokracia drejt për drejt. Pra kjo gjë nuk është se jemi ne që po na ndodh para të parë, do të thënë.
fatkesisht ne po imi zhytun të errësirë në kohë që Europa është komplet iluminuar dhe i ka sqaruar të probleme. Pra jemi ca vite mbrapa. Po para. Çfarë kam konstatuar unë tek procesi i privatizimit? Ka qenë që ka përgatitur që nga viti 2005 deri vitin 2008-2009 zotëria me ligje, me vendime, me Berisha. Urdhra, me udhëzime, po Berisha, Berisha. Jo unë. Ashtu. Për publikun. Unë nuk e kam nga fantazia, i kam marr letrat e tij, ato e kam me vendimet e tij. Përveç që ka bërë palishme, zotëria, as ato nuk i ka zbatuar. Njëkohësisht, kam kapur shkelje dy herë. E njëta gjashmëri ka qenë dhe tek dosjet që kam lexuar për klubin Partizani. Pra, momenti që ka hasur një pengesë, bam, ka ndryshuar njeriu. Ullzimin, ligjin, plan urbanistik, këto. Pra, dhe procedur dhe atëherë. Pra, unë nuk e di, nëse do ketë në një ditë, do më thonë, qeverisën ti që e iska bërë në izolumë. Pra, ndaj e shofë, pra ndaj thashat fjallën mënyrë figurative, po shë vërtet. Që nga momenti që i shkurën ka rikën e qeveritarit, ka vrapuar dhe burgu, dhe të palishmërisë. Dhe ka përdorë pushtetin për të punë. Dhe duke gërmuar më tepër, se ne flasim për të Durrës, Kukës, Morinë, po si do mbyllet e? Unë për ta japë këtu me bindje, që aty është bërë preventivi, po bërë projekti. Ka nisur me tender pa garë, në mes të asaj është bërë me garë, e është bërë një lëmsh aty një salatë ruse, e përzirë me salatë greke mbase, edhe ka dalë një mësi betë, edhe për te i zhëlloj... Përshqie dhe Zoti Bashën në këtë histori. Po kutë për... Kut jo, nuk po them që na shqetson, ne s'na shqetson kjo bashën, gjë. Ne, Bashën ka vetëm një merit për mua deri tani, që poruan një pjesë të partisë ti, duke mos e futur në atë ullin idioteske anti-amerikane, që do arme të mund bërë. A shpa ki kanë betur Bashës sa... Mirë, a që do t'i shtohen, do t'i këthejnë, këta nuk e kanë problem, kështë shkojnë sa ndë e këtejnë, kemi parë, do i këthejnë, për fatkesisht do këthejnë këta problematiket. Më mirë të hapit dyrë të partisët, bëjnë nga e para. Kurse, ky zotëria, do më thonë, që toni ju, do t'ket kaj shumë, po në përmënda si rastë, kaj shumë rastë tjera, dhe unë, prapë bëjthirë e media, është në gjukatën e lartë, e kam quar për rekurs, procesin e privatizimit të OSSH-s, janë tallur çeket me ne. Kanë trokitur gotat e verës duke thënë kemi bërë një gol të pamagjinueshëm në Shqipëri. Pretenduan që e shitën për 102 milion euro, në fakt që momentin e parë kanë bërë 140 milion euro, pa e shitur. Dhe më pas ju është siguruar vetëm me borxhin e keq, që vajtin nga 4-14 në 19%, gati 140 milion dollar çdo vit të thata në dorë. Janë parat e shqiptarëve. Ë? Në fund ditës. Jo, më janë të këtyre, Shqipëria s'është jonë, është këtyre. Okay. Ta dhe kur bën një mirësi, thonë... Një pytje, një mirësi, po. Si opinion. Ta kur bën një mirësi, thonë kemi shtuar rogat të... Ore, nga i ka marrë të para ato, më? Nga e më zekis apo e më tyre, më? Ore, këto e para tona, më? Si mund të thotë pushetari, kam bërë mirësi unë? Ti ke bërë dhe tyre, më? Të gjë thotë Edi Ramës? Po ta thotë, më nuk bërë rogat shqiptare, më nuk bërë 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 shqiptare, më s'ka marrë vesh arbitrazhi, ka vendimar arbitrazhi, se është gjukat. Tani, kush është marrë veshja? Nuk e diu kush është. Jo, në rastin e OSSH-s, OSSH-ja ka një fillim që është privatizimi, dhe ka një fund që është rishtetëzimi. Po, pra, ai moment. Kur bëhet fjalë për vepra penale, më thonë, është vetëm fillimi, apo është e gjithë procedura dhe bashkë me vazhdimin? Se, me që jemi të dy të fushës. Në fund të vitit 2012, zotëria, përveç që nuk e lejoj qezin e saj kohë të mblithë parate veta, i kishte vetëm nga i sjellë sa 39 milion euro së dolar borgj. Dhe i nuk paguan të do të paratë për energjin që blinte. E blinte energjin dhe paguan të masi mui. Ky nuk e la. Me avokatur shtetet dhe me gjykatë tha, çdo ndërprerje energjie, se ne kemi si ligjë, unë aty jam, çdo ndërprerje energjie që bëhet mbas 2 muajsh, për shkakun, një muaj pasi të ka ardhur fatura, ti nuk e bën, ne të presim energjin. Kjo është vetëm mënyrë për të marrë paratë. Ky nuk e la. Edhe nuk paguante për të punë. Dhe i hoqi dy licencat operatore, ndërkohë që i kishte shitur atyre 76% të aksioneve. Që me kodin tregtar mund të jetë neni 86 deri 88, ai me 76%, pra me një pikë më tepër 75, ai kishte detyrë të prishte ndërmarrjen, pra nuk e ruajti aksionin e art. Dhe çfarë ndodhi? I ka bërë komplet shpronësim de facto, duke marrë me vendim të erës dhe ka emëruar atje, e hoqi administratorin,
ka emëruar atje Said Dollapin, pra duke e dy licencat e këto, de facto shpërsoj. Dhe ata i kanë thonë, e kam një letër të gjatë në shtëpi që kanë çuar ta vetë, sa ta bashkë kanë bërë maskaralikun e parë, do bëni dhe dytin. Ishte para zgjedhjeve të vitit 2013, në muajin prill. I thonë, këti ambasadorës çeke këtu ka qenë femër, ka qenë Bozdo, Florian Mima, më duket, duket dikush tjetër. I kanë thonë, ne duam ta zgjedhim këtë punë, por ndryshe jemi detyruar ta çojmë në arbitraj. Dhe i kanë thonë që do ta çojnë edhe për investimet tuaja, jo për mosbatim kontrate. Këta, në momentin që u mendoj që e njoh mirë procedurën arbitraje, më lesë është interesante. Këta, në momentin që e bën shpërsimin, duhet e këshim bërë të parë pa din. Pra, është shumë rëndësishme mënyrën si ndërpret kontratën. Dhe këta nuk i morën masat, se kishin zgjedhje për para. Se edhe ne dimë të gjithë çfarë thuhet. Kishin të ka thonë, doli çun, ne merrmi vesh me çeket. Doli goc, ti ja ngjecin ramës. Edhe ata mbas një muaj e ca, muaj maj, e kanë çuar në Ucitral. Unë të siguroj ty që në Ucitral, kur je për investimet tuaja, nuk pranohet kundërpadia. Ta kërkuan kundërpadia. Dhe çfarë bën pasaj? Ky nuk ka zbatuar kontratën dhe futur morën një firmë e cila në mënyrë paraprake tha, më lejon, këta po kërkojnë kaq e ne po ja vëmë 600 për të krijuar atë impaktin e parë. Është bërë marrëveshja më e mirë e mundshme. Ata kishin vendosur me gjithë dijen, jo, edhe shërbim sekret mes. E kishin vendosur shteti shqiptar në mes sanduiç. Këta kërkonin dia 200 milion gati, këta tjerë minimumi do nisi këtu 200. U bë marrëveshje shumë e bukur, morën përsipër, ka marrë përsipër vetë riskun e dijas dhe ka ardhur puna u bë marrëveshja dhe janë paguar vetëm parat që janë marrë te banka kredinc për draftet e overdraftet e rrogave, 94 milion. Pra ti kur merr një ndërmarrje e merr me gjithë detyrime. Absolutisht. Kurse asetet janë me 0 lek. Këti. Pra ka qenë një fitore fimi. Pra besoj që qartësuam. Ai me megafonin vetë ai nuk e di çka ka bërë as vetë, jo më ta di çka ka bërë. Para disa ditësh Ilir Meta ka dëshmuar, ka dhënë dëshminë e tij në SPAK për çështjen Çesdia. Nga informacionet që ti ke, si po shkon hetimi i kësaj dosje dhe a mund të kemi rezultat meqense paktën thua që po punohet intensivisht për zbardhjen ose konkluzionet e plota të kësaj çështje. Në fakt Ilir Meta është hera e dytë që vinte në SPAK për Çesdia. Herën e parë tha që nuk e di se për çfarë më kanë thirrur. Herën e dytë e pranoi që janë thirrur për Çesdia. Kanë qenë në informacionet që kam, ka prokuroria posaçme ka ecur në këtë, kam mendoj që se kemi thënë shumë shpejt, po kam përshtypjen që edhe kjo dosje do të mbyllet, më thënë shumë shpejt, janë në fazat përfundimtare, thirrja për herë të dytë e zotit Meta e tregon këtë, pasi jo vetëm ai, po janë thirrur edhe persona të tjerë, të paktën nga ajo që ne shohim jashtë ambienteve të prokurisë posaçme, ne shohim që ka shumë, sidomos ditët e fundit ka shumë ritëm të personave që thirren për këtë çështje dhe kjo do tregon që edhe kjo çështje është drejt përfundimit. Mendoj që është nga ajo. Përveç këtyre treguesve të jashtëm, nga informacionet e brendshme tuaja, ka shumë persona. Konfirmohet që po shkon drejt. Ka shumë persona që janë thirrur dhe di që edhe kjo çështje ka dhe bashkëpunëtor më tepër krahas provave që ka prokuroria e posaçme dhe dokumentacionit, materialet, hetimet që po bëjnë që prej vitesh, edhe kjo është nga dosjet e para, po thuash që është kanë nisur hetimin në prokurinë e posaçme dhe është drejt përfundimit të saj. Mendoj që është nga dosjet edhe kjo të mëdha, dhe, ose tash të quhetura të dhëta si e përdorim ne, që shpejt duhet të ketë finalizim të kësaj dosje. Poli, si e sheh finalizimin ose këtë proces të ngritur tashmë nga drejtësia për Ilir Metën, kreun e partisë lirisë? Me këto që dim deri tani, do më thëmë për Zotin Berisha dhe për Zotin Meta, në perceptimin tim, do më thëmë dhe në dijenin time, Zotin Meta e ka punën edhe më vështirë se Zoti Berisha, të paktën për në krahasim me... Si edhe më vështirë, pra parashikon që mos të ketë këtë masë që ka ndaj... Është më e kopësitur. Prake? Është më shumë e fortë. Çesdia është me... Do më thënë është jashtëzakonisht e kopësitur dhe është shumë e rëndë dhe si dosi me shumë gjurmë, me shumë... Si që tha dhe Keti me dëshmi... Ka dhe bashkëpunëtor. Ka dhe bashkëpunëtor të dorës së parë, do më thënë që si mohon dot, mund t'ju thuash e epitete, si që u thot në njerë, Meta në konferencë shtypi, jo kjo ishte këshu, jo kjo ishte ashtu, por jo, kjo që në këtë kuptim. Dhe
Zdi që them, them atë që tha zoti, zoti Berisha dje, shkoi bëri ca analiza, tha, po shqyrë zoti tha doli mirë me analizë. Jo, si e ke parë qasjen apo qëndrimin e zotit Meta kohëve të fundit, që në fakt, ndryshe nga zoti Berisha që ka metodat e ti për të sulmuar drejtësinë, zoti Meta... Që zotit Berisha... Që janë dhe bashkë në koalicion politik. Kështu ka qenë dhe si politikan. Është më pragmatist? Është shumë më pragmatist dhe është më i shikon gjitha ato që ja këshillojmë neve me dashamirësi zotit Berisha, gjitha llojet e rrugëve për të çarë sistemin, zoti Meta i di. Ja i ka dhe këshilltarët e vet në i di edhe se dhe është përballur, edhe është përballur. Jo, është një ka qenë deri në gjykatë të lartë, e dim shumë mirë çështjen e zotit Prifti të kasetës, kështu që nuk e ka erë në parë. Po, ka pas një përballë, është një lloj qasje tjetër e prokurorisë posaçme, ose kanë disa dosje që ata i thrasin dhe pastaj i vendosin, ndërsa në rastin konkret të zotit Berisha nuk e thirrën as zotin Berisha, as ja marr brim për të marrë në pyetje. Domethënë, është dhe mënyra se si po hetohet. Strategjitë ndryshme që po ndiqen nga vetë prokuroria, ndoshta po ta kishin thirrë më herë zoti Berisha, ndoshta do të paraqitej në prokurorinë posaçme, por ata nuk vepruan ashtu. Është strategji e tyre, kështu ndodhën dhe me inceneratorët me Lefter Kokën. Do të thonë ka strategji të ndryshme dhe në rastin konkret zotin Meta kanë preferuar ta thrasin, pra është herë dytë që e thrasin. Po, sepse rasti i zotit Meta, siç e tha dhe Keti, domethënë që konfirmohet ka dëshmitar të dorës së parë, domethënë bashkëpunëtori quajti, domethënë edhe të kohëve të hershme. Dhe normalisht, do më thënë, është... Po dëshmitar ka edhe çështja Berishës. Jo, flasim bashkëpunëtor. Bashkëpunëtor, që kanë bashkëpunëtuar... Po njerës që kanë qenë atë periudhë, brenda, edhe kanë udhëtuar me zotin Meta për këtë çështje tjere tjere, dhe të cilët dhe kryqëzohen. Kryqëzohen dëshmit. E ke përsu shra, ke qenë, s'ke qenë, gënjeshtra, jo gënjeshtra, e tjere tjere. Kështu që në këtë kuptim, unë mendoj që 28 nëndori është do jetë një ditë si kështu. Çfarë do të thuash me këtë? Fest. Ky është nëndori 3. Nëndori 3. Deri atëherë në dinin time do. Po bëri dhe protest për flamurin, për kushtetutën para pak kohë. Shiko, që të flasim, seriozisht, zoti Meta është i parapërgatitur, duke domethënë që për atë, sepse s'ka vetëm këtë, është edhe çështja e lobimit, është edhe ashtu. Në dinin time zotit Meta i është bërë një hetim i thellë pasuror, jo vetëm këtu, po dhe edhe jashtë vendit, për aq sa mundet spaku. Madje... Pra mund të ketë mas ndaj Metës? Po pa tjetër do më thënë që do ketë... Brënda kësaj deadline-i që vendosë. Në qofë se... Pra ndaj po të themon që jam marë bërë Maltezi dhe Sali Berisha, do më thënë me këta qështje, do më thënë nuk janë... Sepse kemi të bëjmë, do më thënë, me një skem të pasër, që zdia është një skem e pastër, do më thënë, si të themon, do më thënë, që ka grabitje për shëmbull që 25% që dalin, për shëmbull, dua këtu, do t'i japë të teritorin të ekspozita, po do më fusësh aksioner me 23%, kur të dalin të këto, e tjere tjere, po ka dhe që ta marrësh gjithë shishën e ujtë, do më thënë, ta marrësh komplet, jo vetëm 25% të kësaj, po ta marrësh komplet. Këthupi, të fuqishmit e opozitës duket se po bien ose po shkojnë paktën në përballjet drejt vendimeve të rëndësishme drejtësisë. Sa po e dëmton, apo e dëmton gjithë kjo betejë me drejtësinë e eksponentëve të rëndësishëm të opozitës, ndonëse nuk keni akoma asnjë gjetur mekanizmat për të qenë gjithë bashkët. Atëherë, e para punës përballjen drejtësinë është një katarsis shumë e mirë, është një pastrim. Sa ko politika nuk arrin të vetë pastrohet vetë, duhet një element i tretë që ta pastrojë këtë. Është drejtësia, është mëse mirë pritur. Kjo është rrugë shumë e mirë. Kushdo që ka kusure, faje, veprimet paliqme mbi kurriz, për balën drejtësin, të provojë që është i pafajshën. Pra ju inkurajoni drejtësin dhe gjithdo kujtë? Absolutisht. Ndojnë drejtësia... Po kryetari këti ka thënë të filloj vetingu pasuror nga mua. U mendoj që si doktrin, askush nuk ka drejt të provoj pafasinë e ti, a i ka drejt të mbrojt,
ata do të provojnë që bëjnë akuzën, ata që bëjnë akuzën do provojnë fajsinë e tij. Është vërtet. Pra ne nuk do t'i marrim dorën si jemi këtu. Dorën, jo, dorën këtyre që kanë bërë mëkate tani të binden këta dhe të provojnë, jo, këta gjithë jetën janë pafajshëm janë këta për atë punë. Këta mendojnë se e kanë kështu të drejtinore këtë punë për të na rrjepur neve. Problemi është që ne duhet i themi drejtësisë, ti bëj detyrën. Kjo është e gjitha. Ky vend nuk funksionon pa një rend ligjor, pa rule of law. A do ketë drejtësi për çështjen Qes Dia, të cilën në fakt ju e keni shumë merak? Jo, më nuk është se kam merak, se duket sikur unë më kanë ngrënë bukën këta dy, domethënë. S'është puna ke këta, unë kam vënë disa shumë emra atje, domethënë. Janë edhe ca çek që si një farë atje. Për cilëm kanë ndërhyrë dhe ish ambasador dhe nuk kanë pranuar ato rreth këta. Nuk kanë bërë pazar, të paktën unë kam një i qasje që unë nuk ja prish kur vetes. Dhe nëse e ndaj mundi me veten, nuk e kthej më mbrapa sikur bashkohen qielli me tokën, domethënë. Edhe këta dy të bashkohen ndan 10 herë, unë prapë nuk kthehem. Problemi është ky. Jo, kur ka fakte dhe pranohen fakte. Ju thoni që ka fakte që nuk unë personat kam thënë edhe tjetër, personat e parë me të cilët unë kam sqaruar të punë kanë njerëz afër PD-s. Që kanë bajtë afër. Dhe i kam thënë, "Ora është turp. Që këti vendi ti marrësh 180 milion euro, duke hyrë si kur i shërben për mbetë sa borxhe, pasaj ti marrësh gjithë pronësinë. Kemi dhe inceneratorët me 450 milion euro. Po mirë, dhe ka shifra, po dhe një centë. Po e nuk po flasë farë, jo, nuk po flasë. Flasë për parime, jo flasë. Së shë po ne, tani, u po flasë ti për tu kemi inceneratorët. Ju referove shifrës, dhe unë shifrë të thashë. Po unë po them që kush është shifra më e madhe në ato drejtë. Ne kemi Floririn e Zogut. Për çdo qindar sigurisht do të japë llogari. Ok, mbarojeni mendimin. Dakor, po inceneratorët ke Benin, tjetrin kur dalin gjithë me radhë. Pyetjeni më apo tani po të më hapë dosje. Për pak diskutimin që do ta diskutojmë. Po të më hapë dosje në inceneratorëve. Nëse unë do nguroj qoftë 1 gram që të bëj aq sa mundem dhe për atë, atëherë ke drejt thuash. Po ti mendon që domethënë duke e rënë këtyre, s'kam hap luftë me gjithë llojet e pushteteve, ke gabim pra. Jo, unë po ju pyes. Pashu, tani atë të vazhdojmë këtu. Po pra unë po të përgjigjem. Personat e parë që kam thënë janë këta, njerëz afër këtyre. Dhe me atë pasërti që kam thënë, është gjyna ky popull, kaq i vujtë, domethënë, ti marrësh ti duke u tall, ti marrësh ata domenin dhe pronësinë ose SH-s apo Çezit komplet, edhe ca para tjera, domethënë, edhe gjithë sistemi energjetik. Por mu është një lojë dhe me thellë, letë hyrë dhe shërbim informativ për parë këto qarqe slave, serbo ruse, që në gjenë shteg në ato interesat që, e ruse që mbrojnë dhe në mes Vjenës, se nuk ka qenë ka gjithjesht, për erë parë për e themë, dhe me thënë. Nuk është vetëm një lojë e dy budalejnëve këtu, dhe me thënë, që për të marë gjithë sistemi energetik në qafë. Kanë pas aftësin të... Po dhe njërësit që kanë qenë nga krau i... I palës tjetër, dhe ishë administratori që e qenë këtu qek, ka qenë dikur punojnë si KGB-s. Edhe e ka folur, ku ka folur. Ta mendojnë që është parcel. Unë besoj se pjesa e shikut e dikta që po them unë. Tani të vazhdojmë. Unë ku kam hasur problemin që isha i bindur, që ishte ky zotëria, dhe ka qenë një merit, të më dhëmë, nga gjithë faktet tjera, një merit e Fatos Mahmutës, që më njohë me intervjisën e Vojsava Ismailit, që kishë bërë në 12 shkur 2016, dhe më ka thënë datën 24 korik 2017, ditën i Zotnia do zgjidhej, do inaugurohet si president. E ka çu Zotja ditë dhe i kam bërë një shkrim, një pamflet të zi, kur i thonë një humor të zi atje, edhe e kam palemëruar për të që do i bëjë. Dhe në 18 tetor 2017, kam çuar kallëzimin prokurorit përgjithshme dhe të krimit të rënda. Dhe Zotëria gënjen, kur thot që unë si kallëzues i Rrem, që jam unë i Rremi, domethënë, unë jam as me pseudonime vëlla, unë ky që jam, edhe më jep mirë ai, që më të dhjetën. Gënjen si derri, kur thot që është kallëzues i Rrem dhe ka bërë 2019-ën për senatorët, kur e kanë bërë këtë, ta ishin vaje udhëllu me njëri tjetrin socialistë, dhe u zgjodh me votat e gjithë unanimë të gjithë socialistëve. Pra, bile jam akuzuar që po e prish harmoninë politike etj etj. Po unë kisha nisur atë rrugë. Tani a i fletë si pas interesit vetë. Unë po fletë si pas të shifrave. Dhe kam një memorie, jo, që edhe për data dhe për to, e kam bërë në këtë. Kalzim, deklarimet në mështetë kalzimit i kam dhënë në fundën e ndorit. Pas i mora dhe video nga Brukseli, që nga Brukseli e kam botuar, edhe ja kam dorëzuar dhe krimeve të rënda në atë kohë. Kam dhënë deklarimet ku eri spaku, i kam plotësuar gjitha. Edhe unë dhe shpresoj që të kemi... Po e mbyllën dhe këtë punë, atëre tha,
si punë e basarit me duqen, tha, e tha, ti bëjmë e nderën dhe spakut. Nuk e mbyllë, shqyrës e në mbyllë. Ok, dhe shkojmë në publicitet, në pjesën e fundit, dhe flasim në fakt për ministrat, apo ish ministrat e qeverisë Rama, të cilët kanë dhe ata përballjen me drejtsin, për Beqen, Ahmetajn, apo edhe ministrat tjerë të cilët kanë pasur probleme me ato që konsiderohen si akuza ndaj tyre. Shkojmë në publicitet, kthehemi në studio. Rikthehemi në këtë transmetim të drejtë për drejtë, po flasim për drejtsinë, për ato të cilën sigurisht zyrtarët e lartë po përballen me këtë drejtësi të re, në fakt duke se është produktive deri diku. Për të parë rezultate i kemi parë duke ndjekur në për salla gjyqesh ish ministra apo ish zyrtarët lartë apo zyrtarët lartë të shtetit shqiptar, por edhe në përballje të zotit Berisha apo të zotit Meta në dëshmi që kanë dhënë në SPAK. Por në këtë pjesë të fundit do t'ja kushtojmë fakt ministrave apo ish ministrave të Ramës, të cilët janë përballë drejtësisë për akuzat të rënda të korrupsionit. Megjithatë, kryeministri Rama ka folur shumë shkurt dhe në mënyrë koncize duhet thënë sot për veprimtarinë e SPAK-ut, për cilin fakt akuzohet nga ana e Zotit Berisha si person që e ka nën kontroll, por gjithsesi ta dëgjojmë se çfarë tha Rama sot dhe më pas diskutojmë në studio. SPAK-u ka trazuar një ujë të ndënjur prej 100 e kusur vitesh. Jo prej 100 e kusur vitesh. Poli, ka trazuar ujra, apo ti marrë një koment politik të zartit? Merja. SPAK-u le të vazhdoj. Të trazoj ujrat. Sa më shumë ti dhe mundur. Tashi kjo kalimi, do më thënë, kjo lloj retorike, është dëshpërim, do më thënë, dhe kjo konferenca e gjatë që kishim kohë që se kishim parë, aty duhet ishte inserti, aty duhet të ishte inserti kur fliste për Ilir Beqen, që është në, se sot kishte, kishte dhe një masë, do më thënë, vazhdona e gjukata nuk, SPAK-u, prokurori SPAK-u, e ka dhënë fjalën e shkreti, prokurori SPAK-u përpiqet ta shpëtojë, po gjykata e ka përmirë, e posaçme. Dhe duhet të nxjerrë atë insertin se si me dëshpërim mbronte prap Ilir Beqen. Pse the me dëshpërim? Ose me dëshpërim ka dy rrugë, ose me dëshpërim sepse nuk mundet dot më, u tregua dhe historia deri te emërimi i Dumanit, saqë shkarkoi ajo gjatë çka shkarkoi dhe ambasadore, në nxori njoftim se ç'pun kishte, shkarkoi ikën ambasadore, thoshte ministria e jashtme. Dhe ose ka çu daja për të largojnë, por te rasti Beqës unë e di domethënë si që e ka debules, e ka shumë debules. Dhe e mbrojti prap sot. Por ne duhet të kujtojmë që dhe visi i Kavajës, që s'kishte dalë SPAK-u akoma, që kishte përdhunuar, e çfarë s'kishte bërë trafiki dreshitan, dhe po të futesh, se këtu, do më thënë, kujtojnë këta se shqiptarët harojnë për 3 ditë, dhe po të futesh të shikosh mbrojtjet e Ramës, ndaj atij, apo kur pastaj në fillim... Në gjurë Dakon. Pastaj Dakon, tha e ka mikë, tha letë verë në burë, do shkoju. Pse Arbena nuk, thot, se nuk shkon të qoj cigare të një? Se që bëri visi, që bëri vini. Të shkoj të qoj cigare, se e ka deklaruar vetë, tha e kam në burë, do të shkoj të atakoj në burë. Ka vajtur, se u arua, Dakon. Po, këtë nuk e dinë, që, mund të ketë shkuar personalisht, jo publikisht. Pyetja që bëre ti është, për këta ishët, unë po them që s'ka, ai tjetri vete, legët që ka vjedhur këtu, që aja akuzon SPAK-u, vete paguan, vete paguan studio, që unë u futa dhe ishte të merë, do më thënë, të tamerja të bënte raport të 200 faqe, në Amerikë, studio të madhe juridike prestigjioze, që të nxirte, që të nxirte aty një fjali që ka dyshime se mund tjetë politike, ai tjetri. Birbo i thoshte ky, ne i thoshim Tigri, po ky vet në confidence, Arbena Meta i thoshte Birbo, se vet e dinte që ishte Birbo. Birbo është një shprehje që përdorin gjirokastritët për shumë i shkatët, shumë që bën kështu. I Zoti. I Zoti, po, okay. I Zoti. Dhe kjo është marrëdhënia e Edi Ramës me këta. Dhe tjetra, lajmi tjetër që e nxora unë i pari dhe pastaj e morën të tjerët se dhe nuk na citojnë në të vegjël, të Alfa Presit. Po, dhe të vegjit rritën vet. Ish ministre e bujqësisë, që po hetohet për zullumet që ka bërë nga Bashkimi Evropian, dhe Bashkimi Evropian ka një prokurore, e di ka që s'është mbyllur akoma atje, se do vinë letër porosit, ka rumunën. Ka të rumunën.
rumonen që futi brenda dhe të Bulgarisë kur vajti andej, u mblodh politika dhe në Rumani e shkarkuan, që është Dumani. Dumani që ka qenë aty pas reformës, dhe tani është krye prokurore e Bashkimit Evropian, dhe ajo po jeton këto. Dhe këtë çfarë bën? Bravo i qoftë edhe thurjes që e çoi, që e ka paditur, po dhe këta e kanë ngritur shumë fort punën e partit, dhe çfarë bën? Ka 3 ditë e ka sistemuar këtë person e ka sistemuar 4/3 të kryeministrisë si këshilltare. Kto ka në dorë të bëjë Edi Rama? Të dalë sot dhe të mbrojë të thotë jo po këto kemi shteti shëndetësia përfitoi nga steril. Ato kujtohet inceneratorët, që si zëmërngoj. Kur plasën inceneratorët i mori gjithë ministrat, nxirë videon i rreshtojnë Elbasan. A e mbani mend? Do më thënë mori gjithë kabinetin qeveritar për të thënë që kjo është historia, unë për këtë temë që ke ti, unë kam vetëm një këshill. Të presim, të dëgjojmë, të shikojmë. Keti? Jo, du të bëjt ciklike. Qështjet Beqaj, me cikle. Ametaj, qështjet të cilat, më fakt sot gjukata, po të citoj lajmin që ke bërë ti, ka kërkuar, ka shprehur që ndaj Beqajt nuk është marrë masa e duhur, duhej masë më rëndë, sepse... Jo sot, është vendimi i arsyetuar i gjyqtarit të seancës para prake, ai e ka thënë dhe më herët, por e ka gjetur mundësin të thotë të dhe tani, pasi kur arrestuan 9 personat e parë, nuk ishte emri i zotit Beqa, dhe ky ishte ky gjyqtar që i rekomandoi prokurorëve që duhet të ketë dhe për të ndjekje penale, pasi nuk është nga veprimet që kanë dosje dhe ai ka fajsinë e vet dhe ndikimin përgjegjësinë. Ndërkohë ka shkuar më tej këtu në vendimin, nëse do ta vendimin e zbardhur që ne kemi munduar ta marrim të anonimizuar Erion Bani, ai thotë që krahas kësaj vepre për shpërdorim detyre ju do ta akuzoni dhe për falsifikim të dokumentave, ndërkohë që nuk duhet i lijepni këtë mas, i sugjeron gjithmonë prokurorëve, nuk duhet kërkoni këtë mas, sepse gjykata nuk ka mundësi t'i japë një mas tjetër nga ajo që kërkon prokuroria, por duhet të keni një mas më të ashpër, pasi ky person është akoma në struktura shtetërore, ka një post publik dhe mund të ndikojë në prishjen e provave. Pra e ka të cituar dhe madje ka shkuar dhe më tej, vazhdon nuk hiq dorë të paktën gjyqtari, edhe nga Shkëlqim Cani, pra për krahas Beqës ai kërkon të ndjekje penale edhe për Shkëlqim Canin. Nuk ka firmosur. Sepse në atë kohë si ministri i financave një herë ka refuzuar sterilizimi dhe më pas një jave që nuk ka ndryshuar asnjë gjë, e ka dhe sipas gjyqtarit ndoshta ka pas që ka qenë ndikimi i Ilir Beqës. Është shkruar në vendim. Ndikimi i ministrit Beqës ka bërë që pas një jave të firmos. Ka qenë një ministër ndaj një vendim shumë i guximshëm i gjyqtarit që nuk ka ndodhur. Pra SPAK-u dhe GJKO na sjellin të tjera krahas procedurave, po na mësojnë dhe këto gjëra që gjykata ushtron dhe madje ka është munduar ta arsyetojë që pse ai jep këtë mendim. Pra është një vendim 300 faqe që ne kemi lexuar, kemi marrë mbrëmje dhe kemi lexuar gjyqtarët. Gjyqtarët amerikanë e përdorin, por nuk e përdorin gjyqtarët shqiptar, rast i rrallë. Është diskrecioni i gjykatës. Është rast i rrallë, pra, dhe pra përveç SPAK-u për hir të vërtetës është munduar ta ruajnë çik. Po pra sepse lufta e SPAK-u për ta ruajtur ka qenë për padukshme. Në këtë rast kemi të gjithë luftën që bën gjykata, pra, dhe presionin që i ka bërë ky gjyqtar dhe radhën e parë dhe këtë radhë që kemi arritur deri këtu dhe prapë për shpërdorim detyre, një akuzë që deri në këtë momente nuk i hetohet pasuria, pra shpëton pasuria e zotit Beqat, nëse do të kishte një akuzë korrupsioni. Ndërsa Ametaj krahas dy, është marrë dy herë i pandehur, po mua me informacionet e mia do merret edhe i pandehur edhe për një çështje tjetër, pra Ametaj shumë shpejt, pra krahas po është një çështje që po hetohet, pra nuk mbarojnë kusuret për Ametën, ai ka zgjedhur të jetë jashtë dhe të flasim me Facebook, ndërkohë këtu vijojnë hetimet dhe i ka dalë edhe diçka tjetër që shumë shpejt do jetë i pandehur për një çështje të tretë. Më duket se e tha dhe zoti Dumani në parlament që do të dëgjoni. Çështje të tretë që nuk e themi se për çfarë çështje, por në momentin jo, por kam informacione që po merret, domethënë, tjetër është tjetër çështje, tjetër dosje që po hetohet që është i përfshirë zoti Ametaj dhe mund ta kemi edhe të pandehur. Se duhet tre, domethënë. I dhash më shumë kohë gazetarëve. Kthubi. Absolutisht.
përfaqësues të qeverisë përballë ose drejt drejtësisë, duke dhënë llogari, përfaqësues të opozitës duke dhënë llogari. Spaku ju e that pak më parë që i keni dhënë mbështetjen maksimale, një qëndrim ndoshta politik për këtë drejtësi që po bën ndaj politikës. Atëherë politikisht Partia Demokratike ka mbështetjen maksimale për të gjithë strukturën, duke filluar që nga prokuroria e posaçme te gjykata speciale. Është koha që kushdo që ka shkelur ligjin, në cilën do kohë që ta ketë shkelur ligjin, shkojë dhe të përgjigjet për atë që ka bërë. Për pasuritë që ka vënë në mënyrë të paligjshme, për ato që i ka marrë shqiptarëve në mënyrë të paligjshme. Ti kthej. Spaku fort. Ti kthej përpara. Dakord, spaku fort përpara dhe për të dhënë rezultate, po ne kemi edhe raste të ministrave, kemi pas Sajmir Tahirin u akuzua, nuk e ka bërë spaku ndoshta. Çështja nuk është mbyllur çështja e zotit Tahiri. Pasuria e Jo, po hetohet, po hetohet pasuria. Ka një diskutim tjetër ditë kaluar. Sa biznesmen kanë vajtur aty, po hetohet çështja e zotit Tahiri. Diskutim në fund pak të 2022-shit që po hetohet. Nuk është një informacion, nuk është informacion abditor. Keni parasysh një gjë. Kjo është një pjesë e dosjeve që ne dimë për Jo, spak. Po them që këta zyrtar po përballen me drejtësinë ose shkojnë përpara drejtësisë, po në fakt pasuritë vazhdojnë t'i ruajnë në forma të ndryshme. Është krijuar standardi, është krijuar standardi, të cilat pasuritë do të hetohen. Dhe në rastin e zotit Beqa keni parasysh një gjë. Është vërtet që prokuroria ka tentuar ta mbrojë, ta ruaj disi, ta veshë me këtë vellon e të pafajshmit. Ndërkohë që do shkojnë në gjykim. Nëse shkon në gjykim dhe për një vepër penale që është ajo shpërdorimi i detyrës, askush nuk e pengon gjykatën një herë që ka filluar procesi. Të ngrejë dhe akuzat tjera, të detyrojë prokurorin të ngrejë akuzat tjera, të ndryshojë cilësimin juridik të vepës penale, ndryshe nga ajo që mendon prokuroria dhe t'japë dhe dënime, ndryshe nga ato që pretendon prokuroria. Ke rastin e zotit Leshkovit, pavarësisht vullnetit, jo, për të njëjtat fakte dhe prova, gjykata mund të bëjë cilësim të ndryshëm, prokuroria mund të konsiderojë shpërdorim detyrë. Kur konstaton në proces, urdhëron prokurorin bilet të bëjë detyrën e vet. Ndryshoi akuzën, kështu që riklasifikoi veprën penale. Fakti që gjykata në vendime, dy vendime paraprake, së pari ka detyruar prokurorin që ta marrë si të pandehur, gjë që prokuroria nuk ishte bërë. Dhe kjo është bërë me detyrim, është bërë me vendim nga gjykata, me kthimin e çështjes dhe me ngarkimin e detyrës për ta marrë zotin Beqa si të pandehur. Dhe së dyti fakti që gjykata shprehet në raport me masën e sigurisë që është marrë, që nuk është një masë raport me ato që janë provat që, ose shkakun ligjor për ndjekjen penale, do të thotë që gjykata në rast se prokuroria do të vazhdojë me të njëjtën linjë, do të mbajë të njëjtën linjë dhe do të shikojmë që në fund ditës akuza nuk do jetë në shpërdorim detyre. Okej. Karaj? Kara? Unë mendoj që jemi në hapat e parë të një lufte kundër korrupsionit, të një murtaje e cila ka shpërfituruar dhe bërë Shqipërinë këto 30 vite. Dhe jam i predispozuar të besoj, domethënë, të gjitha mesazhet e dhëna nga partnerët tanë, amerikanë dhe europian, edhe në rastin e ish pushtetarëve, edhe në rastin e pushtetarëve. Mesazhi i qartë që Berisha është case closed. Mesazhe për metën janë që i kemi parë, sidomos 2021-shin, që u çtrafilua publikisht disa herë, e humbi kontrollin. Po. Ja dhanë dhe nga mali me gropa, si që kërkoj, ja dhanë, ambasadore vetë. Mesazh dhe për këta që janë. Dersa nuk denjuan të një gjojnë pasaj referencët e Beqës si ambasadori e Juri Kim edhe ambasadori delegacionit Europian. Po, në fakt u mritën nga trueza. Ne kemi një standard në luftën kundër korrupsionit dhe ata janë të bindur që stabiliteti Shqipërisë sot si një vënd kyç, ne jemi pëthuj në është i trekënsh, për Shqipëria është në mes, po të shovësh, Ukrajin, lindje mesme, ne jemi këtu. Jemi brezi parë në bas tyre në nga gjeografike. Jemi pike dobët që luet shumë e stabilitetin, destabilitetin, dhe ata nuk të lejojnë që ky stabilitet të preket, të përkejsohet, duke përdoru korupcionin, dhe kemi parë dashje pa dashje, të gjithë ta që vjedhin para tona, bëjnë korupcion dhe trafiqe bashkë, se nga korupcioni ka lindur dhe trafiku, pra unë mendoj që janë korrupsion. Gjitha këto që kemi në tani janë për arsye të korrupsionit. Edhe Gërdeci, kam thonë, ka ndodhur korrupsion dhe kam dhe i dosje atje. Pasojë korrupsionit është dhe babzia për të çmontuar ato fishekët e korrupsionit aty. Por ka qenë korrupsion i pari. Dhe ka dhe video. Pra, i gjithë linja pro-ruse për të destabilizuar Europën dhe NATO-n, në
në Ballkan është nëpërmjet këtyre personave të kalbur nga korrupsioni politik, po dhe një shoqëri që deri diku është kalbur. Ne kërkojmë edhe shoqëri të ribohemi tani. Pra ti titullojmë vlerave. Sa mos ikin gjithë nga Shqipëria në fakt. Po. Edhe kështu që nuk mbajmë me hatër asnjë, ka pasur fjalë që në SPAK ka pasur një mitmarrje në këtë rastin e Beqës. Dhe përndaj e lexojnë ndryshe gjyqtarin Bani, i cili ka dashit të atyre tani, unë nuk po gjykoj vetëm këtë, po gjykoj dhe ju, veprimet tuaja, janë ligjore për ligjshmërinë e procesit, po shefa i, edhe besoj se ka hyrë si duhet. Megjithatë, në dijenin time, partnerët jashtë po përgatiten ta fusin Shqipërinë sa më shpejt në Europë. Për hir të këtij stabiliteti dhe janë të bindur tani ata që kanë qenë kundërshtarë për të dhënë, domethënë tani po kërkojnë dhe edhe nëpër emisione telefonike në Gjermani dhe Francë ka pasur emisione që kanë thonë që ne duhet të këtë vend ta fusim sa më shpejt në Europë, do investojnë dhe para, po me një kusht. Me reforma të thella me objektiv luftën kundër korrupsionit. Pra, nëse Rama do të dojë të vazhdojë të jetë politik dhe tjetë dhe i pacënuar, një kosisht, zduhet të toleroj as një gram, kur i thonë, as të vetët, as të kraut tjetër, dhe të ketë një standart. U mendoj që do të kemi ndryshime edhe në formatin qeverisës, e në gjithë tjerët, se ky shans nuk vjen më kollaj në Shqipëri. Do tjetë një miliarda, do tjetë një qasje tjetër për Shqipërinë. Faleminderit Kara, faleminderit Keti, faleminderit Poli, faleminderit Rezar që ishit me neve. Kemi folur për drejtësinë nuk kanë të mbaruar në pak diskutimet dhe debatet, por rëndësishme është që kemi dhe po shohim produkte nga kjo drejtësi e re. Të nderuar të rishikues, kemi mbritur në fund të këtij emisioni. Bashkë jemi prindën tjetër.